Kryeministri Edi Rama dhe ministri e mbrojtjes Rama-Kodheli kanë bërë një urim të veçantë në këto festa të fundvitit për ushtarakët tanë në Afganistan. Përmes një videokonference, shefi qeverisë dhe drejtuesit e ushtrisë janë interesuar për kushtet, si dhe kanë shprehur mirënjohjen e tyre për kontributin e madh që japin trupat tona në misionet e ndryshme nëpër botë. Është kënaqësi që ne, një vend i vogël, përmes jush mund të jemi krah për krah aliatëve dhe partnerëve tanë të mëdhenj. Ju do të merrni gjithë atë eksperiencë të domosdoshme dhe shumë të nevojshme për ne, për forcat armatosura këtu, që do të pasuroj më tutje eksperiencën duhet përbashkët me kolegët këtu dhe do të jetë një tjetër gur në murin e eksperiencës forcat tona të armatosura. Për të transmituar edhe një herë besimin që kemi tek ju dhe mbështetjen që qeveria shqiptare Edi Rama ka me ju, për familje tuaja dhe për gjithë forcat tona të armatosura. Ushtarakët shqiptar marrin pjesë në dy misione për krah forcave aleate të NATO-s në Afganistan, në kontingjentin MAD në Kabul dhe kontingjentin Eagle 7 në Kandahar. Përveç dhuratave, fëmijët e ushtarakëve tanë në Afganistan kanë përfituar nga kjo videokonferencë për të përshëndetur popullarët e tyre, që ky ndrim vitesh i gjen larg në luftën për demokracinë dhe lirinë në botë.